Kemi vendosur tashmë tek këndi intervistës për ditën e sotme. Në fakt, gjatë kësaj të shtune në mënyrë edhe të papritur, ekonomia është vënë në qendër të vëmendjes. Ka qenë fillimisht një sondaj i Confindustrias dhe më pas deklarata në distancë të bëra nga stelet të respektive, fillimisht nga ish ministri financave Ridvan Bode dhe më pas ishte sekretari socialist për ekonominë Ervin Bushati, që replikuan për shifrat edhe për zhvillimin e ekonomisë. Do të diskutoj për këtë çështje sot në studion e Ora News me Olti Rumbullakun, pedagog, ekspert i njohur ekonomie. Përshëndetje dhe mirë se vini. Përshëndetje. Fillimisht të referuar asaj edhe që u shkëmbye sot në mënyrë të papritur, siç e thash edhe pak më parë, ekonomia që bëhet protagoniste në një farë mënyre dhe shkak për replika, për analizën e shifrave për 2013. Në këndvështrimin tuaj, si duhen përkthyer shifrat e dalja deri tani, nga Instati, nga Ministria e Financave dhe nga Banka e Shqipërisë? Në fakt, kjo ishte një javë që nxori shumë shifra. Në fillim të javës ishin shifrat e mbylljes vitit nga Ministria e Financave, vitit 2013. Ndërsa dje, po Ministria e Financave, nëse flasim vetëm për këtë, kanë nxjerr shifrat e janarit të 2014-s. Dhe kuptohet bashkë me disa shifra të tjera të Instatit apo Bankës Shqipërisë krijoi një grumbull shtesë të dhënash që mund debatohet, mund bëhet politik dhe mund diskutohet si nga ana politike ashtu dhe nga ana ekonomike. Kështu që gjitha këto ishin mirë pritura për ekspertët për të parë se si ka ecur situata, megjithse parashikohej një pjesë, megjithse bëhej fjalë për një vit ndar mes dy partive, mes dy qeverive, nëse mund ta themi, jo partive, po qeverisë së shkuar dhe shenjat e para të qeverisë së re. Pra, pak a shumë shumica ishte në fakt viti në drejtim e Partisë Demokratike dhe në pas 3 muajt e fundit, pra nga shtatori e këtej 4 muaj ishin në drejtim e Partisë Socialiste. Shifrat më të qartë dhe më interesante janë shifrat e buxhetit, shifrat e realizimit të ardhurave, realizimit të shpenzimeve që normalisht kanë kryuar më shumë debat, paktën nga prononcimi i ish-ministrit Bode. Kuptohet shifrat janë të shumta, tek shifrat mund të gjesh shumë për të thënë, si për qeverisën e shkuar, ashtu dhe për qeverisën e re, pavarësisht se ish-ministri kishe marrë vetëm disa nga ato aspektet që mund të interpretoheshin. Po si ishte viti 2013 në përgjithësi, Olti, për ekonominë? Pra, ishte një viti vështirë? Viti 2013, nëse e marrim në aspektin e tarë publike, ka qenë viti i dytë radhazi më i dobët në aspektin fiskal. Ka 4 vite rresht, nuk ka ndodhur kurt, nuk besoj se do ndodhë më ndonjëherë, pa 4 vite rresht që tarët fiskale nuk rriten. Pra nga 2010, 2011, 2012 dhe pa diskutim dhe 2013, të ardhurat janë bllokuar në një nivel që nuk kalon rreth 3.3 miliard dollar nëse marrim varafërsisht. Dhe është shumë e çuditshme që administrimi fiskal ka rënë ose pavarësisht se ekonomia mund të ketë një rritje të lehtë, një rritje qoftë edhe për inflacionet apo për një rritje të kufizuar ekonomike, shifrat e të ardhurave janë ndaluar në vend, ndërsa shifrat e shpenzime janë rritur vazhdimisht. Pra, duke qenë se qeveria e shkuar, qeveria e re, kërkojnë të ruajë një nivel në rritje graduale të shpenzime, sepse njerëzit duan më shumë pensione, më shumë paga, më shumë shpenzime e tjera, por të ardhurat mbeten në vend. Dhe viti 2012 dhe viti 2013 unë mund të konsideroj si vite dështimit fiskal. Dështimi fiskal në krahasim me 15 vite. Në çfarë sens dështim fiskal? Nuk janë mbledhur të ardhurat nga tatimet, nga doganat? Nuk janë mbledhur të ardhurat kryesisht nga tatimet. Tatimet kanë një administrim fiskal shumë të dobët. Domethënë ndër raportet e paraprakët FMN-s tjerë konsiderojnë një aspekt administrimit publik i cili është në bllokim. Në bllokim total, në bllokim, nëse ne do krahasojmë 10 biznese, përgjithsisht 2-3 mund të kenë ulje, po 7 të tjera do kenë një farritje në shitje, pra kanë një lloj crescendo. Ndërsa shteti ka 4 vjet që i bie sikur merr të njëjtën rrogë nga sektori publik, nga taksat. Pra merr pavarësisht nga niveli i rritjes ekonomike, pavarësisht se ka rritje ekonomike, pavarësisht se ka inflacion, shteti merr ka 4 vjet që merr të njëjtat para nga ekonomia. Dhe
duke qenë se ekonomia rritet, shteti shpenzon më shumë dhe kuptohet rritet deficiti, rritet borxhi. A mund përkthehet kjo në një lloj rritje të evazionit në një farë mënyre? Është rritje evazionit pa diskutim, është administrim fiskal më i dobët në rënje, pa diskutim, është një lloj strukture të paketës fiskale që nuk ka sjell të ardhurat. Qeverisë kanë favorizuar disa sektorë, disa tjerë nuk janë favorizuar dhe nuk kanë sjell atë që pritet dhe ka ardhur një situatë. Po viti 2013 ka qenë edhe vit elektoral. Ne në fakt shuhemi që gjatë fushatave ka një lloj shkreje të administratës, dhe ka një lloj lirie sikur lihet për inerci të heci gjëja. Në fakt shifrat e le të themi në vitit shkuar gjithë muajt kanë dalë tash para një jave dhe kuptohet e që 9 muajt e parë, sidomos 6-7 muajt e parë kanë qenë shumë dikuar nga fushatat, siç ndodh tani më rëndom në Shqipëri që qeveritë përqendrojnë investimet, përqendrojnë shpenzimet para zgjedhjeve dhe kuptohet pjesa dërmuese e deficitit u realizuar në 9 muajt e parë rreth 55 miliard lekë. 55 miliard lekë janë rreth 550 milion dollar dhe në 3 muajt e fundit ka pas një deficit diçka më pak se 10 miliard lekë për pjesën tjetër pra që përfundoi vit. Pati një rezultat unë e quaj relativisht mirë fiskal në fund e nxitur edhe siç kanë thënë edhe të tjerë, nxitur edhe nga një lloj ndryshimi i paketës fiskale që i solli disa të ardhurat më shumë në dhjetor. Pra ndryshimi i akcizave dhe taksave për karburantet dhe cigaret detyron një pjesë subjekteve që të importonin përpara. Pra duke importuar përpara, ato paguan përpara shtetit. Shteti mori këtë disa rreth 5 apo 6 miliard lekë përpara kohë, duke mbyllur relativisht pak më mirë deficitin e vitit të shkuar, ngritur pak të ardhurat dhe duke kufizuar edhe shpenzimet. Duket sikur ka pasur një lloj rënje të lirë edhe mungese totale eficiencës, sidomos në tremujorin e tretë të 2013-s që përkon në fakt edhe me periudhën e tranzicionit, pra jemi nga periudha e qershorit deri në krimin e qeverisë re në shtator. Edhe tremujori i dytë, edhe tremujori i tretë janë dy nga periudhat që kanë rezultatet më të dobta fiskale të këtyre edhe 4 viteve të fundit, mund të themi. Pra diçka është më mirë pak fillimi marsi 2013-s dhe kuptohet tetori dhe dhjetori 2013-s. Po do të kemi parasysh që bëhet fjalë për një sektor privat i cili në këtë rast pati një lloj lirie, në thonjësa, për mos zbatuar ajsa duhet detyrimet tatimore. Unë besoj se kanë dalë shumë nga këto edhe në media tani janë zbuluar nga mesazhet tatimore. Skema vitet e fundit, po, vitet e fundit ka pas një përhapje shumë madhe skema mashtrimi. Nëpërmjet TVSH-s. Akoma nuk është e qartë rëndësia e degradimit shifrave për këtyre skemave. Unë besoj se janë deri diku janë kapur 7-8 skema, por mund të jenë 70. Unë them që mund të jenë shumë më tepër, mund të jenë me 10-ra, me ndoshta edhe 100 skema të tilla, pavarësisht se është shumë e vështirë dhe sidomos zbulimi i këtyre harxhon shumë kohë për administratën, por e keqja është që nuk sjell mbrapa të ardhurat. Pra mund ta zbulosh skemën, mund ta evidentosh gjithë, ajo ka shkaktuar ndërkohë dëmet e buxhetit të shtetit. Prokurori, por ajo këto 2 vjet ato të ardhur pastaj janë coptuar në shumë drejtime dhe është shumë e vështirë pra ti shkosh mbrapa. Një skeme, imagjinoni me 10-ra skema që janë në sistem, të cilat e kanë degraduar, sidomos 2012 dhe 2013 kanë degraduar shumë tatimi i vlerë në shtuar, tatimi i fitimit, dy tatime, sidomos tatimi i vlerë në shtuar, tatim kryesor dhe shenjat e para të rikuperimit kanë ardhë besoj diku nga dhjetori dhe nga janari që duket që të vëshëja po vjen në një situatë pak më normale, duke qenë se janë zbuluar një pjesë e skema dhe ndoshta edhe pjesë e skema të tjera të pazbuluara kanë ndërprerë, nëse mund të themi, veprimtarinë, sepse janë çështje frike. Është një lloj krimi i organizuar dhe i pavarësisht se bëhet pa vrarë ndonjë, por është një mashtrim shumë i organizuar, krim financiar me 10-ra persona që angazhohen me disa nivele kompanish, cilë fatkesisht, në më thëmë, pavarësisht se disa për kompanive bërim prej vitesh të fatkesisht ka vazhduar aktivitetit tyre, janë rinovuar, nëse mund të themi dokumenta duke krijuar të reja, duke mbyllur të vjetra, etj., por hapi pari zbulimit pra ka nisur diku nga tetori dhe unë shpresoj që të vazhdoj sa më shumë posidomos, ajo tita që nuk po bëhet dhe shpresojmë bëhet, unë e kam me shumë merak të mbyllet dhe hapësira ligjore
për skemat e reja që mund të krijohen. Pra ka TVSH është një tatim që ka një ligj shumë vjetër. Është si një lloj veshje e arnuar dhe që ka shumë hapësira dhe në momentin që ke hapësira, ti mund të zbulosh skemat, por nuk kthen dot mbrapsh. Duhet ndryshuar ligji për TVSH. Pra duhet ndryshuar pjesa ligjore që të kesh mundësi të kthesh mbrapsh ato që kalojnë në mashtrim. Sepse momentalisht ligji aktual nuk i kthen mbrapsh. Pra ti mund ta zbulosh skemën, mund të bësh një zbulim ekselent të gjithë skemës, por nuk ke. Në rastin më të mirë i dënon marrin ndënimin e merituar ata që janë përfshirë. Nuk ke shumë hapësirë për të rekuperuar të ardhmen. Vonë të kanë mbyllur hapësirat. Dhe unë besoj se mund të jenë edhe shumë skema të tjera të pazbuluara që mund të jenë po kaq të rëndësishme sa, domethënë në rendin sakto që janë evidentuar. Nga 1 milion dollar dhe flasin deri në 20 apo 30 apo më shumë milion dollar të fshehura për gjatë viteve nga skemat tilla, nuk i përmendin dot kompanitë, zbulohen vetëm kompanitë e poshtme, zbulohen le të themi ushtarët, por nuk zbulohen kompanitë generale që organizojnë këto skema, sepse janë sofistikuar, a kuptohet, nuk janë kaq të lehta. Ndalemi në një tjetër moment, ish ministri i financave zoti Botë sot në daljen e tij para mediave akuzoi qeverinë edhe për një tjetër pjesë se duke rritur nivelin e borxhit po e çon ekonominë në recesion. Në fakt, ky debati për borxhin është një debat i vjetër në radhët e ekonomistëve, por në këndvështrimin tuaj, të marrësh borxh siç do të marri pra qeveria këstin e parë në mars nga FMN-ja për të shlyer borxhet. Është diçka le të themi e shëndetshme Olti në këtë moment për ekonominë? Tani ne duhet të kemi parasysh gjithmonë unë paktën tentoj të jem një lloj promotori pavarësisht se ndoshta nuk e arrit gjithmonë, po që situata fiskale duhet përmirësuar. Dhe pastaj përmirësohen të tjera dhe nuk rrallë është parë në këtë këndvështrim, është parë vetëm pjesën e shpenzime, pra na duhen këto shpenzime dhe nuk kemi si mbulojmë do marrim borxh. Në këtë rast janë këto shpenzime që duhen realizuar, pra janë pagesat e pa kryera të shërbimeve publike, janë të mallrave që ka blerë qeveria dhe nuk ka paguar. Rimbursimi të VSH-s. Rimbursimi të VSH-s, rimbursimi të tatim fitimit, disa detyrime të tjera, edhe të padukshme të keshit apo elemente të tjera të cilat krijojnë një shumë që të pak Ministria e Financave thotë që është mbi 75 miliard lek, 75 miliard lek janë rreth 700 e ca milion dollar, dhe kuptohet kjo duhet menaxhuar gradualisht. Në qoftë se një administrim i mirë fiskal të sjell më i mirë fiskal të sjell 10 apo 20 miliard, një administrim më i mirë, kuptohet ato janë 75 miliard, pra nuk mund të rikuperohen vetëm nga administrimi i mirë fiskal, kështu që do të drejtohesh mbylljes përfundimtare të tyre nëpërmjet borxhit. Pra ky është një borxh në këtë rast i pa stabilizuar, sepse nuk janë plotësuar detyrimet ligjore dhe kthehet në një borxh të standardizuar. Kthehet në një borxh që mbyll një detyrim të pa standardizuar dhe kthehet në një detyrim të standardizuar. Pra shteti nuk ka zbatuar, përgjithsisht nuk ka zbatuar detyrim ligjor që janë krijuar ato borxh. Nuk është se shteti ka hyrë në një kontratë borxhi me kompanitë. Pra, i thot kompanive, bëj një të investime 3 milionë e zëm dollar dhe unë, në qofë se do të mbyllur, do të paguaj e tjera. Pra, nuk është një funksionim normal i veprimtarive të administratës publike, institucionet veçanta dhe kanë krijuar këto diferenca në kohë midis realizimit të shërbimeve dhe pagesës për kacë. Kështu që, ju është një diskutim teknik, do të mbajmë në borxh të pa realizuar një kontrat, apo do të akthejmë në një borç në një formë më standarde, sepse a ishë një detyrim që shteti duhet të pagu e dhe të akthejmë në një detyrim standard. E qartë. Mirë, gjithashtu në analizën që i bëri shifrave, sot ishë Ministri Financave, unë dalë në dy momentet e pjesa inflacionit ullët dhe të pjesa e rënjes së investimeve të huaja, si pas ti gjatë këtyre muajve të fundit, që gjithë një si pas ish ministrit të financave janë tregues që flasin për një lloj ngadalësimi të ekonomisë. A mund të jenë tregues inflacioni ulët edhe rënja investimeve të huaja? Në fakt unë le lexova të gjithë atë përmbajtjen e materialit që kishte nxjerr ish ministri dhe aty ka shumë krahasime të ndryshme dhe kush e një grumbull të dhënash tenton të bësh krahasimet që të duken më të favorshme. Duhet kemi parasysh që viti është gjithmonë duhet krahasuar me një periudhë më pashme, duke ju përmbajtur kontekstit. Pra, viti ka gjithmonë sezonalitet, në disa momente ka më shumë aktivitet, në disa momente ka më pak, dhe
normalisht të krahasosh 3 muajt e parë, më falni, 9 muajt e parë të vitit me 3 muajt e fundit, nuk është gjithmonë gjëja e mirëfillt ekonomike për të bërë, në raport po flas për investime publike. Por nga ana tjetër, unë mbetem me qenë se kam parë shumë shifra të mbivlerësuara, mbetem me dyshimin që një pjesë e mirë e shifrave deklaruar për investimet e huaja në Shqipëri janë të mbivlerësuara. Janë të mbivlerësuara sepse disa lloje investime në Shqipëri kanë një lloj avantazhi fiskal kur e mbivlerësojnë investimin. Pra, nëse deklaron 100 milion dollar për një investim caktuar dhe faturon në forma të ndryshme edhe nga parajsa fiskale, merr një favor fiskal për të mos paguar një tatim që mund të ketë një normë shumë më të lartë në Shqipëri. Dhe një pjesë e mirë këtyre investimeve në Shqipëri kanë këtë hapësirë që ndoshta mund të jetë në 3 muajt e fundit mund të jetë reduktuar në pritje për të parë se si do reagoj administrata e re në raport me këto mashtrimet sofistikuara që mund bëhen. Pra, ne mund themi që janë investuar 200 milion dollar në Shqipëri nga një filan kompani, por nëse ai 200 milion dollar nuk sjell asnjë tatim të paguar, atëherë mund të ketë hapësira që aty një investim për 100 milion dollarësh është mbivlerësuar nëpërmjet sofistikimeve kontabël në mënyrë që shteti mos i paguajë 20 milion dollar nga ana tjetër. Dhe këto kanë ndodhur në Shqipëri, hapësirat janë të pamata në legjislacion për t'i bërë dhe ne duhet shohim investimet që realisht sjellin efektivitet dhe jo investimet që janë letra, por që nuk sjellin punësim dhe nuk sjellin rezultate për shtetin, rezultate të ardhurat publike. E qartë, kalojmë edhe në një tjetër moment, në fakt është realitet që ka një ngadalësim të kreditimit të ekonomisë nga ana e bankave. Ndërkohë që në fillim të këtij muaji edhe Berzhi në një raport për vendet e rajonit u shpreh se Shqipëria ka nivelin më të lartë të kredive të këqija. Në fakt ka një rritje galopante të kredive të këqija në përqindje nga 3.2% në 2007 në 24.4% që jemi aktualisht. Po. Në fakt ishte duke lexuar pak për këtë diskutimin në lidhje me skenarin grek, ndodhi pak më parë, Shqipëria është pranë një skenari grek të tjera. Ne nuk kemi pranë një skenari grek në pjesën e shpenzimeve apo buxhetit, sepse kuptohet bëhet fjalë akoma për një borxh të moderuar në raport me ekstremet, por në raport me kreditet e këqija Greqia ka arritur nivelin ton. Domethënë pas 6 vitesh në 5 vite ca në krizë, niveli kredive të qia në Greqi tani ka shkuar 24% dhe ne e kemi diçka rreth 6 muaj, po një vit për para kemi arritur në atë nivel dhe ka ndaluar në atë nivel. Çfarë do të thotë kjo? Që sektori bankar tek ne në raport me kredit që ka dhënë, flasim për kredit në sektorin privat gjithmonë, është një situatë më të pafavorshme se sa edhe Greqia, pavarësisht se Greqia ka probleme, edhe ka probleme, në pjesën e shpenzimeve publike. Kështu që kjo është një e dhënë shumë e rëndësishme. Problemi tani më nuk është borxhi, për mua problemi kryesor është borxhi i keq i bankave. Dhe normalisht edhe qeveria deri diku këtë ka kryesisht parasysh kur ka vendosur që bizneseve ti paguajë më së pari detyrimet, sepse ato supozohet që një pjesë e tyre i takojnë banka, banka do të rreth vicios. Po. Më pas mund të japin kredit të reja sepse një pjesë e bizneseve do shëndosh. Edhe tjetra që është shumë problem, krahasim me vendet tjera, bankat në Shqipëri kanë financuar shumë investime apo biznese që kanë lidhje me shtetin. Dhe në momentin që kanë lidhje me shtetin dhe shteti frenon, shteti të kurret se nuk ka para, ka një sistem fiskal shumë të dobët, atëherë bankat e kanë vërejtu që kanë te kaluar kapacitetin. Pra nuk mund t'japësh kredit çdo lloj si për marrë, vetëm se ka një kontratë me shtetin. Kjo ka ndodhur në ndërtim, kjo ka ndodhur me hidrocentralet, kjo ka ndodhur me keshin. Pra gati 45% e kredive që janë dhënë sistem kanë lidhje me shtetin. Pra vërtet i jepet një kompanie private, por kompania private ka shkuar me një kontratë me tender të caktuar. Ka shkuar me një kontratë publike dhe ka pas shtetë dhe bankat e kanë dhënë duke pasur shtetin. Sepse është garanci shtetit, por fakt tashmë ka ngjecur. Prej 2 vitesh ka pas një krizë
shumë të madhe fiskale dhe është frenuar dhe nuk i ka shlyer detyrimet e tjera dhe ja ka transferuar bankave. Pra vet ka rritur borxhin, por për tek saj duhet arrisë shumë më tepër që bankat merrnin, nëse mund të themi, financimet e tyre mbrapsh në këto kredi që dhe ky është problemi për mua. Ky është problemi i madh. Pra bankat nuk janë drejtuar sektorit privat mirëfillt. Po një pjesë dërmuese e këtyre kredive probleme kanë shtetin si palë tretë. Dhe shteti duke mos ju përgjigjur, i ka krijuar këtë situatë. Ka krijuar probleme te bizneset, ka krijuar probleme dhe te bankat. Pra, mos harrojmë, pra si kompanitë ndërtimi që kanë bërë shërbime publike, si hidrocentrale, pra që kanë lidhje me ndërtimin, ashtu dhe tregu energjisë, të cilët kanë, nëse mund të themi kështu, kesuar situatën e bankave dhe normalisht në momentin që qeveria do fillojë të paguajë, atëherë do të shirohet gjitha kjo sepse jemi drejt fundit të minutazhit. Po, patjetër, ose do të rregulloj pak më shumë tregun energjisë, do të shëndosh pak më shumë financat e çezit apo keshit, do rregullohet një pjesë edhe e kredive të këqija. E qartë. Mirë, të falenderoj për këtë bisedë ekonomike. Isha me Olti Rumbullaku në këtë bisedë ekonomike këtë shtunë marshkase edhe nga zhvillimet e shumta të ditës sotme sa i përket ekonomisë. Në fund ju kujtoj edhe një herë se për të informuar mund të klikoni në adresën tonë të internetit oranews.tv. Aty do të gjeni gjithçka në 24 orë. Unë ju falenderoj dashur miq për vëmendjen me të cilën na keni ndjekur. Mirupafshim.